I shkoj ai dhe me këtë e mbyll një dietar i madh, një person. Tha, më ka dërgu dikush që nuk vinte dot vet. Ka bo krim të madh. Tha, ka vranë një person. Por, tha, si që ndodh me shumisë njerëzve, jo për vrasin, por për gabimet që i bëjmë gjithë Zotin a falj. Tha, ai ka arë me mor një mendim. Tha, a mundet ai që ta pranoj Zotin atë mëshirën e vetë. Ai është pendu, jashtë zakonisht shumë për krimin që ka bërë. Edhe ishi një sasie madhe në zënë, si shi për të gjonin, edhe këtë dietari beti për pak po. Dhe në diturin që kishte, skanoj gjithë diturin që kishte, shfar vepre mund boj një person që ka vra, që Zotin mund ta përfshim shirën e vetë. Ndej një pak shtu edhe i tha, dëgjo, a i person tha që ka po krimin, e ka në nëngjallë. Edhe a i dha shpjegimin e vetë. Po, jo, kjo nuk është me interes. Iku kjo person. Thojnë zënësit e vetë djetarit. Tha, pse i thënë nënë? Pashat madhin zot, tha, djetarit. Tha, pashat madhin zot. Nuk kam gjetë mas njohjes dhe besimit dhe adhurimin dhe i zotit dhe për më të bekuar në islam se sa të respektosh nënë. Dhe mendova, tha, që krimi është shumë i madhë. Një duhet jetë një vepër shumë e madhe e mirë që të filloj të apeshoj që zotit të apërfshi në mshirën e ti të pakufishme.